Mbështetësit e opozitës shqiptare po mbajnë një protest kundër qeverisë për të cilën akuzojnë se është e korruptuar dhe e lidhur me krimin organizuar. Kështu shkruan Associated Press, teksa raporton për tubimin e kësaj të shtune para kryeministrisë. Lajmi është përndarë dhe në mediat e tjera ndërkombëtare, si Fox News, Reuters, New York Times, ABC News dhe të tjerë, ku thuhet se mira mbështetës të opozitës së qendrës së djathtë, të udhëhequr nga Partia Demokratike, u mblodhën të shtunën para zyrës së kryeministrit socialist Edi Rama për të kërkuar dorëheqjen e tij. Mëtej theksohet se opozita, deputetët e së cilës kanë hequr dorë nga vendet e tyre në parlament, refuzojnë të dialogojnë me Ramën, duke kërkuar një kabinet transitor pa atë për të përgatitur zgjedhje të parakoshme. Media citojnë edhe paralajmërimin e Shteteve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian për opozitën, sa i takon përdorimit ose nxitjes së dhunës, duke i kërkuar dhe uljen për bisedime. Sipas mediave, tubimet e fundit janë bërë të dhunshme dhe policia ka reaguar me hedhjen e gazit lotësjellës.